Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Publikohet mesazhi ku Naimi tallet keq me Luizin në Big Brother. Në kohën kur ishte Big Brother 2 dhe në qendrë të vëmendjes ishte Luizi, Naimi ka bërë një mesazh kundër tij duke ofenduar atë. Ish banori I spektaklit televiziv Big Brother, Elton Tozaj, nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale Instagram, ka publikuar mesazhe që Naimi kishte nisur duke akuzuar Luizin në lidhje me dashurinë që kishte për Kiarën, teksa pak muaj më vonë ai do të vriste bashkëshorten e tij me të cilën kishte dy fëmijë, transmeton Shikopik News. Tozaj shkruan: Rëndom gjeta një bisedë të vrasësit Naim Murseli gjatë kohës së Big Brother VIP, I cili tallej se përse unë isha tim Luizi, më bëri përshtypje fjalia që ka thënë, sikur nuk ka parë femër me sy. Në mesazh Naim Murseli shkruan: Legend mashkull, edhe ky Luizi, sikur s'ka parë femër asnjëherë, shumë servil po duket. Këto ishin fjalët e një njeriu djallëzor. Duket qartë dallimi një njeriu që dashuron dhe tallet nga një vrasës psiqik. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.